Mëngjesi shikues të ekranit të Channel One, mirë se erdhët në Info Morning, jemi edhe në këtë shtunë së bashku, sigurisht për cilë të kjo informacione të më të rëndësishme që vinë me anë të pasqyrimit të shtypit të ditës, por si gjithnjë ne nisim me parashikimin e motit për ditën e sot. Me shojmë se cilat janë temperaturat, e rikthehemi pas pak në studio. Siglav, si pari në pasqyrimit të shtypit të ditës, do të nisim me një herë me gazetën Shekulli, në cilën do të keni mundësin sot të lezoni. Zbulohet planin e Lazarat të kthehet mbjellja e Hashashit, vjen ky shkrim në faqen 10 dhe 11 të gazetës Shekulli, ndërkaq do të keni mundësin të lezoni dhe të tjera shkrime, Adelina Ismaili, politikan e biznesmen, më donin për të dashur, do të them të vërtetat e mija, ka qenë ky një reagimi këngëtare së mirë njohur në rrjetet Adelina Ismaili, këngëtares nga Kosova, në rrjetet sociale, cila me anë të një shkrimi të gjatë ju ka bërë thirrje që të tërhiqen të gjitha ata të cilët e sulmojnë vazhdimisht dhe siç duket këta janë politikanë dhe biznesmen të Kosovës. Ndërkaq një tjetër shkrim vjen me titull Një ligj historik për fëmijët shqiptar në Greqi, në faqen 9 do të keni mundësinë të lexoni detajet e këtij shkrimi. Vjoj më tej me zgjedhjet sërisht. LSI korri sukses rritje të vëndeve në këshilla, është ky informacion që vjen nga Lëvizja Socialiste për Integrim në mbyllje të procesit zgjedhor të zgjedhjeve vendore 2015, mëtej analiza kreu i partisë republikane komenton goditjen e pësuar në votimet vendore, reflektim dhe program i ri. Humbja e zgjedhjeve me diu shtyn opozitën drejt bojkotit. Basha në Bruksel, betej frontale me ata që guxuan të deformojnë zgjedhjet e 21 qershorit në faqen 6. Aurela Gaçe, baba në këtë skenë, po vjen kënga e doktor Florit në faqen 18. Osman Mula, mjeshtri që zbuloi 10 talente në faqen 16-17, Vasilika Hysi, koha për të realizuar premtimet e bëra në faqen 4. Deputetja Partisë Socialiste tregon sekretet e triumfit të koalicionit të majt në zgjedhje. Futboll, Tirana Aptender për një sulmues, prezantohen dy blerjet e reja në faqen 21. Dhe këtu ne i mbyllim titujt kryesor të gazetës Shekulli për ditën e sotme dhe kalojmë tek të tjera gazeta. Do të jetë radhës Koha Jonë, e cila vjen me kryeartikull, Meta merr vota frikshëm për Partinë Socialiste. Kancelaria Merkel më tet korrik në Tiranë, tek më këmbë si saj në Ballkan Edi Rama. Ankesat Basha nuk ka shans që të njohim abuzimin e bërë në këto zgjedhje në faqen 7. Për vjetori, një vit mister nga vrasja bankierit Artan Santo në faqen 14 zgjedhjet, Bollanu në Himar dhe Aliko në Lazarat, këshilltarët simbolik në faqen 6. Speciale jeta pastyrjes së ambasadave në faqen 15. Procesi lezhjanët ngatrojnë zarfa dhe japin mbi 4000 vota partisë ora në faqen
2. Vëndet e lira në administrat, ja ku mund të aplikohet edhe pas statusin e nënpunësit në faqen 18. Analiz, një shpjegim për diplomacin ekonomike në faqen 15. Koment, koncepte për artin e politikës në Shqipëri, Ilsa Mula, ja si mund të imbrojnë fëmijët nga virozat në faqen 20 të kësaj gazete dhe mbyllim këtu titujt kryesor të gazetës Koha Jone, zhvendosemi tek e përdiqmja integrimi në cilën do të keni mundësin të lexoni. Lëvizja socialiste për integrim rritje me 60% nga viti 2013, mi 260.000 vota në gjithë vëndin. Ilir Meta, falemderit për besimin. Kryetari i LSI-s prezanton 13 antarët e rinj të këshillit bashkiak të Tiranës në faqen 3. Disa shifra dhe fakte nga zgjedhjet e 21 qeshorit, në bi 260.000 shqiptar votuan LSI-n më 21 qeshor, LSI rritje të jashtëzakonshme me 60% në krasi me 2013, LSI do të kenë bi 292 antar në 61 këshillat bashkiak, 125 këshiltar do t'jenë vajza ose gra dhe pra 50%, 80 antar të këshillave ose 30% do t'jenë të rinë e të reja të LSI-r LRI-s, 54.000 vota në bashkinë Tiranës, 13 antar në këshillin bashkiak, e të tjerë është kjo pra një analizë bërë nga Lëvizja Socialiste për Integrim, të cilën do të keni mundësinë të shikoni shifrat, por krahtyre edhe përqindjet e antarëve të këshillave, por edhe të tjera rrisive që Lëvizja Socialiste për Integrim ka përfituar në këto zgjedhje. Rezultati është vlerësim për kulturën politike dhe demokratike të LSI-s, mesazhet pozitive dhe te kujdesi vazhdueshëm ndaj qytetarëve. Rëndësishme që tani të nisim punën për implementimin e reformës territoriale, cila sjell më shumë shërbim dhe punësim. Falënderimi veçantë për të gjithë të rinjtë e të rejat në të gjithë Shqipërinë. Janë forca jonë dhe frymëzimi ynë për rritjen e arritjet e reja. Mbyllim këtu titujt kryesor të gazetës Integrimi dhe vijojmë me një tjetër të përditshme. Do të jemi me gazetën e radhës, është MAPO, ku do të lexoni Rama Meta, çfarë ukris më 21 qershor. Vjoj mëtej, Basha dhe tyra partiz demokratike, që mundim instrumenti që deformoj zgjedhjet, problemi nuk janë tekstet islamike në faqen 14, speciale fëmijet e ashashit për dhijuar me veliaj, ja si do tjetë Tirana ime në faqen 12. Në brëndësi, në MAPO ide dhe libri do të lexoni. Letërsia e verë dhe krimi që ngjyen në fletët nga Gazmend Kaplani, grek apo shqiptar, në gjashmëria e padurueshme e tjetrit në faqen 21. Mbyllim këtu edhe titujt kryesor të gazetës MAPO Weekend për të zhvendosur tek një tjetër e përditshme dhe do t'jemi me gazetën e radhës, është Rilindja Demokratike. Bruk, falsifikimi i madh në zgjedhje, vjen në ky shkrim në brëndësi të kësaj gazete, pra kanë qenë është një ndërkombëtarët ata të cilët kanë nxjerrë në pa të gjitha problematikat që janë hasur gjatë zhvillimit të këtij procesi zgjedhor. Komisioni jashtëm i Parlamentit Evropian do të vendosë në agjendën e së hënës diskutimin mbi vjedhjen e votave në Shqipëri. Elmar Bruk, kjo do të mjaftonte edhe sikur gjysmë e raportit të OSBE-u, dirë të jetë e vërtet në faqen 2. Korrupsioni i raporti KLSH-s, Tahirit 850 milion lek, vjedhje me prokurimet pa ditë 12 të zyrtarve. Dako leje ndërtimi për palat në zonën arkeologjike tek Lulishtja 1 maj, mëtej terror në Manz dhe ishëm sepse votuan Partinë Demokratike, Prokuroria, Komente Politike për Lazaratin si Rama Tahiri. Qeveria ul me 25% pagesat për shtresat e varfra, vjoj mëtej intervista Dëshmia Alikos, autorët e sulmin ndaj Reneas nga jashtë Lazaratit në faqen 7. Zgjedhjet u shkatruan, liderët e BOE-s të zhgënjur nga manipulimi masiv i zgjedhjeve, Basha betej për çmontim të oligarkisë. Reagimi Berishës, 6 fakte tronditse të vrasjes Ibrahim Bashës, a i lejoj policia të largohen në faqen 5. Mbyllim këtu edhe titujt kryesorë të Rilindja Demokratike për ditën e sotme dhe ndalemi tek një tjetër e përditshme. Do t'jemi me gazetën Shqiptarja.com që vjen në vëmendjen tuaj me titull kryesor gafat e Bashës, divorci nga PDU kushtoi Partisë Demokratike 5 bashki. Tensionet në Partinë Demokratike, Basha shtyn analizën në shtator tur në bazë për shkaqet. Kreu i Partisë Demokratike nis tur takimesh në Europë për denoncimin si pranojmë abuzimet në votime.
Farmacistët, ja ku i ti është miratuar leja e profesionit e kush përjashtohet në faqen 10 i shushtarakët, tre rastet kur ulen pensionet suplementare formule e plot. Librat shkollor ndryshen çmimin sipas teksteve, gara për drejtor në konkurs emra jashtë administratës. Ndryshimet në qeveri Meta i bën rama të lexohet vota e LSI-s së Trebeshina në hetuesi shkrimtarët që bëhen spihun. Shëndet, fëmijën dhe të moshuarit, çfarë duhet të hani për të forcuar kockat. Privatizimi, qeveria hap tenderin për shitje në aksioneve të insigut në faqen 15 dhe 17. Dhe këtu mbyllim edhe titujt kryesor të gazetës Shqiptarja.com për të kaluar në këto momente tek e përditshmja sot ku do të lexoni Berisha gati për gjuetin e shtrigave në Partinë Demokratike, listë me humbësit në 72% të bashkive, bojkot dhe protesta pas certifikimit të rezultatit. Rama Meta, takim me rezultat për rezultatin e zgjedhjeve, nuk ka krisje mes PS-së dhe LSI-s, mazhoranca drejt mandatit të dytë. Nuk certifikohet rezultatin në Vorë, rrugë e hapur për sëritjen e zgjedhjeve në faqen 7, nisin ankesat në KQZ, ballistët dhe zogistët konstatojnë rezultatin. Partia Demokratike kërkon përsëritje të zgjedhësve në Tepelen dhe Kurbin, 12 zyrtarë të Tahirit në prokurori për abuzime me tenderat shpërdoruan 60.000 euro. Buxheti faktik 2014 të ardhurat 0.3% më pak se planit tatimeve dhe doganave u mungojnë 7 miliard lek. Votat e socialistëve shkuan për kandidatin e djathtë në zgjedhjet e 21 qershorit, baza nuk ju përgjigj koalicionin qeveritar. Rezultati final, votat për këshillat bashkiake dhe kandidatët për dy koalicionet në 61 bashki. Arjan Durmish, Lazarati kërcënim për sigurinë kombëtare, vrasja s'ka lidhje me ISIS, policia dështoi përdori metoda jugoslave në faqen 10. Grupi zjarri, 6 muaj përgatitje për sulmin dhe policisë kërkonin rikthimin e kultivimit të kanabisit në Lazarat në faqen 12. Shoqëria shqiptare afër dhe larg Evropës, diplomacia e Cubave, Kosova një alien mes demokratëve apo model demokratë. Mbyllim këtu edhe titujt kryesor të kësaj gazete për ditën e sotme dhe bëhemi gati për të shkuar tek një tjetër e përditshme. Do të jemi me gazetën Standard, e cila sot vjen për të gjithë lexuesit e saj me këto shkrime. Partia Demokratike sipas Ali Bejajt e majta e bleu firin, nuk e fitoi. Të analizoj rezultatin, të përcaktoj përgjegjësit e humbjes, korrigjoj situatën e të ndërtoj ofertën e re për vitin 2017. Kronika e ditës, shuplaka e Brukselit, Elmar Bruk, zgjedhjet janë të falsifikuara, basha njëja zgjedhjeve tradhtin dhe qytetarve në faqen 3. Ndryshime në qeveri Meta i tregon muskujt e Ramës, në morëm 255.000 vota, votat e LSI-s duhen lexuar në faqen 5. Vendimi sa do të jetë çmimi i librave për vitin 2015-2016, turi Ballkani, kancelaria Angela Merkel vjen në 8 korrik në Tiranë në faqen 8. Pazari i fjalëve në faqen 18, sa mund të ringrihet Partia Demokratike në faqen 2. Epoka e komunizmit jeton në faqen 13 do të mund të lexoni, ndërsa arkivat britanik, cilët janë 11 udhëheqësit kriminal të Shqipërisë, dhe këtu ne mbyllim edhe titujt kryesor të kësaj gazete për ditën e sotme për të kaluar tek e përditshmja Telegraf, ku do të lexoni babzia 12 zyrtarëve të Ministrisë së Brendshme, policët humbasin jetën në përpjekje me kriminale sepse mungojnë pajisjet speciale, ndërkohë që KLSH zbulon se policia e shtetit ka abuzuar me fondin prej 4 miliard lekëve për blerjen e makinave luksoze dhe kostumeve. Ja fakte trondice. Durrës largon në Kurçetrën Vangjush Dako, marrëveshje me Bankën Botërore, brenda një viti 62 milion euro për të çuar ujë në çdo shtëpi, RTSH zvoglohet, në shtator nis reforma dhe shkurtojnë 50% e punojnësve, dhe AMA zapton një pjesë të godinës së institucionit. Doktor Kafaz Gjuveli, mjeshtri të kirurgjisë dhe djali nga Vërmiku i Vlorës, që e mbylli jetën si qytetar nderi në Tepelen. Vjen ky shkrim në faqen 16. FSH duk milionat e arbitrave në faqen 11. Aktualitet, KQZ pranon ankesat për kryetar dhe këshilltar Elvis Poradeci të blesh votën me një pjatë gjellë. Ushtarakët, krenaria që shpërfillen nga qeveritarët.
Tendencat e së shtunës, studimet në shkolla turke dhe Europën perëndimore, Koço Qëndro, deputeti Gjikos dhe fjalimi i Qerratajt, Denisa Oriana, jam labe dhe politikën e kam në gjak. Ju tregoje si u vesh me hekur dhe beton baza më fuqishme me zeot në faqen 14 dhe 15. Në opinion dhe koment, nuk ka umbur kasëmi në faqen 4. Tushemishti turistik po e mbyt betoni në faqen 7. 27 qeshori për gjakur i qamëris në faqen 17. Ja ku shrezikohet nga aritmia, shenja dhe trekurat për mëlçin, ulçërën dhe kolesterolin. Vegetarianet ja ushqimet për anemikët, sëmundjet e prostatës dhe 9 shenjat paralajmëruese. Rusët shpikin mrekullinë e shekullit për kurimin e 19 sëmundjeve të gjakut, tumorit, diabetit e të tjerë. Dhe mbyllim këtu edhe titujt kryesor të gazetës Telegraf për ditën e sotme. Dhe kalojmë tek Tirana Observer, e cila vjen me kryartikull Prokuroria sulmi ndaj policisë në Lazarat u përgatit prej 6 muaj. Shetuesit, grupi donte të rimerte Lazaratin për t'ju kthyer drogës. Aliko nuk qëlluan djemë të mi, janë besimtara gjërojnë në faqen 5, Giuliano Malo, ja se kishin planifikuar sulmin ndaj policisë në faqen 5. Suplement, një guit shëndetësore për diabetikët gjatë verës në faqen 17-23, opinion, politika, produkti qytetarit në faqen 12, përdhjuar me një mesazh nga Dukati për Lazarati në faqen 13 të kësaj gazete, opinion, 27 qeshori, kujtesa e pashuar e çamërisë. Osha e nën hetim ka trukuar tendrat për blerjen e energjisë, suplement një guit shëndetësore për diabetikët gjatë verës. Dhe këtu ne mbyllim edhe titujt kryesor të kësaj gazete për ditën e sotme për të kaluar tek të tjera të përditshme. Do të jemi tek gazeta Shqip, ku do të lexoni deputeti socialist i Pogradecit arsyet pse e humbëm bashkin. Vjen ky shkrim në faqen 2 të kësaj gazete. Grupi zjarrit përgatitej prej 6 muajsh që të çliront e Lazaratin, ndryshimet në qeveri, Meta e vendos kryeministri për çdo vot duhet lexuar në faqen 2. Piro Luta i punua me LSI-n në Mallakastër në faqen 3, koncensionet e naftës, KLSH abuzime 700 milion dollar. Konkurenca e ton OSHE-n për importet, 25 milion euro dëm, Kosova, ku vëndi rëzon gjykatën speciale. Pretendimi flet babai vëllezërve Aliko, grupi ka 50 veta, i arrestuar e armët i blinin në Tepelen dhe Gjirokastër. Tok me qëra, 1 euro për 30 jet hapet gara. Ministria Bujqësis publikon kriteret kategorit që mund të përfitojnë. Konfirmohet vizita, Merkel vjen në Tiranë më 8 korrikis, si zgodet njëkohësisht në 3 kontinente në faqen 14 të kësaj gazete. Në suplementin ndryshe të kësaj të përdishme, do të mund të lexoni edukimi si të reagoni ndaj kapriçove të fëmijëve në faqen 15, divorci, këshillat për meshkujt që të kalojnë lehtë në faqen 18, Australi del në shitje, prona më e madhe në botë në faqen 19 të gazetës Shqip, e këtu ne mbyllim edhe titujt kryesor të gazetës Shqip për ditën e sotme. Dhe kalojmë në këto momente tek e përditshmja tema që vjen për lexuesit e saj, sulmi ndaj Reneas, 6 muaj që përgatitej, donin të ktheni në Republikën e Ashashit në faqen 10 dhe 11 të kësaj gazete. Një vit ministër nga vrasja e bankierit Artan Santo, antena brenda familjes, Xhelali ka shitur PD-n, kryeministri grek sulmon kreditorën ndërkombëtar në faqen 12, Edvin Kukunja, apologjia një sakrifice në faqen 8, Skënder Minxhozi, mesazhi i zgjedhjeve dhe mandati i Erion Veliajt në faqen 8, Artur Lana, ajo erdhi si mbretreshe Miranëve dhe iku si shërbëtore e mbretit shpirtëror në faqen 9, Gjergj Bojaxhi, Basha, fajtori kryesor i humbjes së PD-s në faqen 4 dhe 5. Loja me këshillat bashkiak, kandidatët e SMA-s, rezultate më të dobta se sa koalicionet. Meta flet për Pogradecin dhe Lezhën, as ne dhe as ju nuk besonim se do i fitonim të 61 bashkit në faqen 3. Dhe mbyllim këtu edhe titujt kryesor të gazetës Tema për të kaluar në këto momente tek e përditshmja radhës, është gazeta shqiptare që vjen me kryartikull pse ndodhi Lazarati Erzen Breçani ku çaloi operacioni. Intervista i shkreu i forcave speciale, policia lokale nuk informoi Renean. Erzen Breçani ku çaloi operacioni, analiza i shefit të specialve ishte graskësi në 98-ën ku plagosën 7 policë. Gabimi u dha një vit kohë për organizimin. Brenda vitit hoqën 40 vet nga Renea.
Përmbytjet lista emërore e përfituesve të dëmshpërblimit në faqen 12, vizita kancelarja Merkel në Tiranë më tet korrik, nis turi ballkanik. Adelina Ismaili, deputetët më donin për dashnore, Veseli s'jam lidhur me Tean. Vipat të zhvishën në plazh, Edi Rama merr bekimin e Priftit. Robert Prifti, poeti i panjohur i letërsisë së sirtarëve, KLSH blerja uniformave ndjekje penale për 11 zyrtar. Shkojmë më tej meta rritje elektorale LSI-s, të lexojnë të gjithë mesazhet që vijnë nga vota, operacioni ditës nuk duan vetëm rrugë o budallënj për të vijuar me një tjetër opinion për tej fitores. Mbyllim këtu edhe titujt kryesor të gazetës shqiptare për ditën e sotme dhe bëhemi gati për të kaluar tek e përditshmja 55 që do të lexoni bashkë misioni im dhe i opozitës çmontimi oligarkisë që deformoi votën. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka informuar liderët e djathtë në samitin e Partisë Popullore Europiane në Bruksel për procesin zgjedhor të prishur dhe të manipuluar ku majoranca kandidoi kandidatët me të shkuar kriminale, ku pati shitje të votës dhe ku ushtruar presion dhe frikë mbi votuesit. Diplomacia komuniste kundër diplomatëve të huaj, 25 vjet nga hyrja në ambasadat të huaja në Tiranë, letra ambasadorit Lu këmban për ata që kanë vesh. Bëzhgimi post-elektoral, Erion Veliaj, kryetari dal as i zgjedhur, as i fituar. Kreu i PD-s në samitin e PPS, përgjegjësi ligjore për ata që guxuan të deformojnë vullnetin e zgjedhjeve më 21 qershor, nëse gjysmë e raportit OSBE-s do ishte e vërtet. Zgjedhjet janë të falsifikuara. Lazarati, kronike një ngjarje të paralajmëruar. Policia u hapi sërish tek banditëve. Drejtoresha e Sajmir Tahirit kallëzohet penalisht nga KLSH Valbona Kaso dhe 11 punonjës të tjerë të MPB-s çohen në dyert të akuzës për shkelje të barazisë në tendra për dënimin ekonomik mbi 607.000 vota. Italia përgënjeshtron zyrtarisht kryeministri Rama, analiza paradoksi shqiptar, zbukurimi i diktaturës së kuqe. Ndikimi i Rusisë në Europë përmes kishave, alarmi kryesor vjen nga Maqedonia, dështon themelimi gjykatës speciale të Kosovës, opozita fes në parlament. Mbyllim këtu edhe titujt kryesor të gazetës 55 për ditën e sotme dhe ndalemi te Sporti Express, ku do të lexoni Gega, trajner në Kuwait, firmos për 120.000 dolar në sezon, prezentohet në korrik, merr me vete Biturkun dhe Good Tafajn në faqen 12. Takaj, Peter nuk luan askund pa okejn ton, godec rish Skënderbeu, vjen holandezi Joël Chimbamba. Nuk ka çështje Vuçaj, është i klubit Vlonjat, Kukës, një gjyqtar kosovar i ndëshkon në miqësore. Nuk e pranon ofertën Beqiri larg Shkodrës. Jamesi i qeson të gjithë, gati në Europë. Shqipëria mbyll aventurën olimpike, dështim në notë judo. Dëmtim ligamenti, Roshi nuk stërvitet me grupin. Për Ramosin duhen 90 milion euro, për Portën shihet Leno, Blatter tallet me të gjithë kushtat që jam dorëhequr. Kërkohet huazimi i Kuadratos, Boca, Tevez vjen në papara. Kërkohet gjithashtu firmos Betolaci, agenti i Bakës, takon Kuqezin në faqen 14, prezentohet Smiley e Kërçaliu, kthejm Tiranën tek trofe. Shqiptari e Stoltenstedt, Partizani, shorti më i keq. Mbyllim këtu edhe titujt kryesor të kësaj gazete sportive, për të ndalur në një tjetër të përditshme sportive, do tjetë gazeta Gol, e cila do të risjell në vëmendjen tuaj të tjera të reja nga bota e sportit. Fiorentina siguron xhakën, merr aprovimin e lojtarit. Sikurse raporton gazeta dello Sport, tani më klubi Vjollës jo vetëm që e don 24-vjeçarin, por ka siguruar edhe okejn e lojtarit në faqen 2. Takaj Olianka i Skënderbeut nuk mund të arratiset dot në faqen, po 2 Blatter nuk kam dhe ndorheqen. Beckenbauer, Pep duhet të fitoj trofe që tifozët të duan. Narkotrafiku prek ndeshjen e bamirësisë së Mesit. Gocaj rrëfen pra paskenat më larguan nga vllaznia. Mes fushori defensiv u ka shpjeguar gjithçka tifozëve në Facebook në faqen 2 të kësaj gazete. Dhe ne mbyllim këtu titujt kryesor të gazetës Gol dhe jo vetëm, do të bëhemi gati për të shkëputur vetëm për pak çaste publicitet, në mënyrë që në pjesën e dytë të përqendrohemi tek të tjera materialet të përgatitura nga gazetarët e departamentin të informacionit. Shkojmë në publicitet.
Jemi rikthyer së bashku në studio në këtë pjesë të dytë për të ndalur në materialet e përgatitura nga gazetarët e departamentit të informacionit. Do të nisim menjëherë me materialin e parë. Në Lazarat, rrethimi policor ka hyrë në ditën e tij të tretë, ndërsa vazhdon kërkimi për personat që dyshohet se vran efektivin special Ibrahim Basha e plagosën dy kolegët e tij në Mesjavë. Ndërkohë dalin edhe rezultatet e para të hetimit, ku thuhet se sulmi ishte i paraprgatitur nga autorët e krimit dhe se i riu Giulio Malo ishte përdorur për karrem ndaj forcave të Reneas. Pas vrasjes së Ibrahim Bashës dhe plagosjes së dy efektive të Reneas, grupi hetimor pasi ka rindërtuar skemën e ngjarjes, ka arritur në përfundimin se vëllezrit Alban dhe Arbion Aliko i kanë ngritur kurth efektive të forcave speciale. Sipas hetuesve, vrasjet kanë qelluar përmes një vrimë të hapur në një mur rrethues, në një nga rrugët e Lazaratit. Ndërkohë që ngren dyshime të forta se zgjatimi i murit nga ku u qelluar Renea të jetë prishur pikërisht pa kohë përpara se të ndodhte ngjarja e rëndë për të mundësuar goditjen e efektive. Grupi hetimor ka theksuar se goditja me snajper ishte një kurth i paraprgatitur dhe Giulio Malo ka qenë karrem për të tërhequr efektivët e forcave speciale. Sipas prokurorëve të çështjes, Arbion Aliko mbahej prej disa muajsh në përgjim, ndërsa shkaki sulmit u bën pa kënaqësit e pjestarve të grupit për kontrolet e herpasershme në banesat e tyre dhe prania e shtuar e policisë në fshat. Forcat e shumta policore po punojnë për të vënë pranga dy të dushuarit kryesor të kësaj ngjarje të rënd, Alban dhe Arbion Aliko. Burime për Channel One bën me dije se pak javë më parë është tentuar një sulm ndaj forcave të policisë, duke krijuar kështu një mobilizim të agjentëve në terren. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta në një konferencë për shtyp prezantoi 13 këshilltarët e rinj për Bashkinë e Tiranës. Meta i cilsoi zgjedhjet e 21 qershorit si një sukses për këtë forcë politike. Në daljen e tij të parë pas zgjedhjeve, kreu i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta teksa përgëzoi rezultatin e forcës së tij politike, sidomos për këshillat bashkiak në rang kombëtar, komentoi ecurinë dhe rezultatin e 21 qershorit. Objektivi kryesor, mendoj ai, i standardeve të zgjedhjeve është një objektiv plotësisht i realizuar, pavarësisht se u punua në mënyrë sistematike për të dëmtuar imazhin e zgjedhjeve, për të krijuar tensione të paqëndra nga ata të cilët kishin frikë nga rezultati i zgjedhjeve, po për fat mirë, pasi se i qershorit kemi vetëm të fituar, të gjithë kanë shpallur fitoren, dhe qëllimi ynë ky është të fitojnë të gjithë në këtë vend. I pyetur për humbjen në Pogradec dhe Lezh, Meta deklaroi se LSI do të bëjë një analizë të plotë për të lexuar arsyet. Do të bëjmë një analizë të plotë, të përgjeshme, të detajuar për çdo qendër votimi për të lexuar arsyet e mos realizimit të suksesit. Dhe njëkohësisht për të reflektuar për të ardhmen, ku natyrisht arsyet janë nga më të ndryshmet në bashkitë të ndryshmet të vendit. Duke u ndalur edhe njëherë tek vlerësimi për Halim Kosovën, Meta tha se vlerëson shumë kulturën e tij të pranimit të rezultatit dhe urimin e kundërshtarit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mori pjesë në samitin e Partive Popullore Europiane në Bruksel në fokus të diskutimeve që Basha zhvilloi me drejtues të lartë të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, ishte raporti OSBE Odirit dhe kritikat për zgjedhjet e 21 qershorit. Me njërë pas zgjedhjeve vendore në vend, kryedemokrati Lulzim Basha zhvilloi një vizit në Bruksel, ku është takuar me përfaqësues të Partive Popullore Europiane. Gjatë takimi Basha bëri me dije se kryetari i Komisionit të Punëve të Jashtme Elmar Bruk konstatoi se zgjedhjet në Shqipëri janë të manipuluara. Opozita shqiptare, Partia Demokratike, ja ka dalë në rezultatin formal, që sigurisht është shumë më i ulët se sa çdo të ishte rezultati real, pa këto presione, pa këtë makineri presioni, shitblerjet votës, angazhimit krimit, ja ka dalë të rrisë mbështetjen e saj. Ndërkohë që mbështetja për qeverinë dukshëm ka rënë, siç tregojnë edhe shifrat e publikuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në votimet për kandidatët. Por me përfundimin e këtij procesi, Partia Demokratike do të nisë një betejë frontale për të vënë para përgjegjësisë politike dhe ligjore ata që guxuan të deformojnë vullnetin e zgjedhjeve shqiptare. Basha u shpreh se liderët kryesorë të Europës janë njerëz zakonisht të shqetësuar për përmasat në rritjet e emigracionit,
i cili vjen si rezultati marjes peng të demokracis nga oligarkia, dëshpërimi dhe krizës ekonomike. Me gjendin ekonomike në vend, me vrasin e shpresës, me eksodin që rritet dhe shtohet dhe që ishte një nga shqetësimet kryesore që diskutuam edhe në samitin e PP-s sot në Bruxelles. Më herët raporti paraprakje ose BOJ-dirit publikoi se ka probleme me blerjen e votës, qëndrim ky i mbështetur edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Departamenti Amerikan i Shtetit publikoi raportin për të drejtat e njeriut në botë gjatë vitit 2014. Për Shqiprin, problemet më të mëdha të drejtave të njeriut kanë të bëjnë me korrupsionin e përhapur në të gjitha degët e qeverisjes, veçanërisht brenda sistemit gjyqësor dhe atit të kujdesit shëndetësor me dhunën në familje dhe me diskriminimin ndaj grave. Sistemi gjyqësor dhe ai shëndetësor mbeten dy vatrat e zeza të korrupsionit në Shqipëri, të zbardhura në raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit për të drejtat e njeriut. Ky raport vëren se korrupsioni në vendin ton është i përhapur në të gjitha degët e qeverisjes. Problemet më do me thënë se të drejtat e njeriut ishe korrupsioni përhapur në të gjitha degët e qeverisjes, sidomos brenda sistemit gjyqësorit dhe kujdesit shëndetësor, si dhe dhuna në familje dhe diskriminimi kundër grave. Mos ndëshkimi, ndjekja ligjore dhe dënimi zyrtarve një tjetër problem serioz që vëren raporti, sipas argumentimit të cilit, pavarësisht përpjekjeve të qeverisë, nuk ka rezultat. Ligji siguron dëshkime penale për korrupsion nga zyrtarët dhe gjatë vitit parlamenti prezanton dëshkimet më të rrepta si pjesë e përpjekjeve më të gjera antikorrupsion të qeverisë. Qeveria nuk zbaton ligjin me efekte dhe zyrtarët shpesh u angazhuan në praktika korruptive pa u ndëshkuar. Raporti i Dash kritikon pafuqinë për të zbardhur vrasjet e ndodhura në të shkuarën, duke përmendur edhe 21 janarin e vitit 2011. Pandëshkueshmëria lidhur me vrasjet e mëparshme mbeti problem. Në shtator, prokurorët ngritën akuzën ndaj ish-drejtorit të përgjithshëm të policisë Hysni Burgaj dhe ish-zëvendësit të tij Agron Kuliçaj për abuzimin me detyrën pasi policia kishte refuzuar të ekzekutonte urdhrat e arrestimit për oficerët e Gardës së Republikës që kërkoheshin në lidhje me vrasjet e protestuesve të vitit 2011. Në rreshtat për Shqipërinë evidentohet dhuna në familje, diskriminimi ndaj grave, rrahjet dhe keqtrajtimet nga policia të personave të dyshuar, si edhe kushtet jashtëstandardit në burgje. Çështja e pronës renditet si një tjetër pikë kritike për Shqipërinë në raport, sipas të cilit qeveria ka bërë pak përparim në çështjen e kërkesave për kthimin apo kompensimin e pronave të marra gjatë ish epokës komuniste dhe shumë nga pretendimet për prona mbeten të pasgjidhura. Situata e abuzimit të fëmijëve, sidomos të atyre që janë në situatë rruge, mbetet një pikë ende e papërmirësuar. Shqipëria, citon raporti, vazhdoi të jetë një burim dhe vend destinacioni për burra, gra dhe fëmijë që i nënshtrohen trafikimit seksual dhe punës së detyruar. Komunitetet rome dhe egjiptiane kanë qenë të marginalizuara dhe të abuzuara. Problem serioz është edhe diskriminimi në bazë të orientimit seksual dhe identitetit gjinor. Mediat e pavarura kanë qenë aktive dhe përgjithsisht pakufizuara, thuhet në raport. Edhe pse ka pasur raste të presionit politik dhe ekonomik, të drejtë për drejtë e të tërthort mbi median, përfshirë dhe kërcënime ndaj gazetarve. Një tjetër kapitull në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit është puna, për të cilën vërehet se ka një rritje të pagës minimale, por ende mungon zbatimi standardeve dhe rregullave të sigurisë dhe shëndetit në vendin e punës. Ambasadori britanik Nicholas Cannon kritikon me tone tepër të forta sistemin e drejtësisë nga qyteti i Vlorës. Diplomati u shpreh se gjyqtarët e korruptuar krenohen duke bler dhe shitur drejtësi. Brenda gjyqësorit ka një kast gjyqtarësh të korruptuar që veprojnë në dritën e diellit, e për këtë krenohen duke bler e shitur drejtësi. Me këtë deklaratë, ambasadori amerikan Nicholas Cannon ka fshikulluar sistemin e drejtësisë. Duke folur para një paneli me studentë Universitetit të Vlorës, Cannon kërkoi një hetim ndaj çdo gjyqtari. Cannon i bëri thirrje opozitës si të marrë pjesë në reformën në drejtësi. Gjatë ditëve të fundit, në zemrën e gjyqësorëve shqiptar, është ngritur një klik gjyqtarësh thjesht të korruptuar. Këto individë veprojnë në grup, duke e përdorur sistemin gjyqësor si një biznes fitëpruës, duke blerë dhe shitur drejtësi. Ata të mbështesin një recetën për së lidohen nga fosë më të nëreshme të botës ligjore. Individu korruptuar janë në pozicione të nga ku kontrolën e mëdimin, transferimin, propagimin dhe disiplinin e gjyqtarëve të tjera. Reforma në drejtësi pritet të përmbyllet në vjeshtën e këtij viti. Disa trueza janë organizuar edhe nga kreu i shtetit Bujar Nishani, si dhe nga qeveria, por deri tani nuk është përpiluar ende një draft i plot.
Franca, tronditës sërish nga sulme terroriste, një person ka mbetur i vdekur pasi e shprehur koka, ndërsa disa të tjerë ka mbetur të plagosur pas një sulmi terrorist ndodhur në një fabrik në një qytet në jug lindje të Lionit. Franca përjeton një tjetër Charlie Hebdo. Mëngjesin e së premtes në afërsi të qytetit Lion, një fabrik gazi u sulmua nga persona që dyshohen të kenë lidhje me organizatën terroriste ISIS. Policia bën të ditur se si pasojë ngjarjes një person ka humbur jetën, ndërkohë që dy të tjerë janë plagosur. Policia franceze ka mundur të arrestojë një nga tentatorët, ndërkohë ka identifikuar dhe një 31 vjeçar, i cili është shpallur në kërkim. Une personne a été assassinée. Dikush u vra, ju prej koka. Gjykata antiterroriste në Paris ka nisur me një hetimin. I dyshuari për këtë krim u neutralizua me një herë. Ndërsa presidenti francez François Hollande ka braktisur me njerëz amitë në Bruxelles për të nisur drejt Francës. Ne kemi nevojë për veprim, para ndalimin, dhe nevojë për të mbështetur vlerat që nuk kanë lidhje me frikën. Të mos ngrejmë dyshime të padobishme, por të bëjmë punën. Njerëzit presin që ne të bëjmë punë, për të mbrojtur ata dhe për të vendosur të vërtetën, dhe të zhdukim grupet ose individet pas veprimeve të tilla. Por si e kanë përjetuar qytetarët parizien ngjarjen e sotme? Është shumë e frikshme, por mendoj se nuk duhet të friksohemi. Ne jemi në luftë me këtë organizatë, e përderisa ne i sulmojmë në territorin e tyre, ata mund të bëjnë edhe këtu. Qeveria duhet të bëjë gjithçka që të sigurohet që kjo ngjarje mos përsëritet më. Ajo që më vjen keq është se shumë prej nesh menduam se marshimi që u bë pas ngjarjes në Charlie Hebdo do të rregullonte gjërat në të ardhmen, por tashmë kuptojmë se asgjë nuk ka ndryshuar. Krerët më të lartë të sigurisë janë mbledhur në një takim urgjent në Pallatin Elize në Francë, ndërsa qeveria franceze ka bërë të ditur se ka rritur sigurinë në zonat e ndjeshme në rajon, pranë qytetit Lyon. Së fundmi një informacion nga sporti, akuzuar shumëherë për përfshirje në skandale korrupsioni, kreu i FIFA Zef Blatter mohon të ketë dhënë drejtën sipas tij mandati do t'i lihet Kongresit, duke lënë kështu një derë të hapur për rikthimin e tij në kryet të FIFA-s. Sepp Blatter njoftoi dorëheqjen e tij nga posti i presidentit të FIFA-s më 2 qershor, 3 ditë pasi u rizgjodh në krye të këtij institucioni, sigurisht i ndikuar nga skandali korrupsioni që përfshiu qeverinë botërore të futbollit. Por ndoshta pas më shumë se 2 javësh, 79 vjeçari mund të ketë ndryshuar mendje. Gjatë një interviste për të përditshmën zviceranë Blik, Blatter ka deklaruar se i nuk ka dhënë dorëheqjen si presidenti i FIFA-s, por thjesht e ka vënë mandatin e tij në dispozicion të Kongresit. Pra e thënë ndryshe se Blatter e ka vendosur të ardhmen e tij në duart e Kongresit, çka sigurisht është krejt tjetër nga sa veta i deklaroi më 2 qershor. Kongresi i radhës i FIFA-s, i cili duhet të përcaktojë presidentin e ri, do të mbahet mes dhjetorit dhe marsit të vitit 2016. Gjithnjë nëse kreu i ardhshëm nuk është sërish zvicerani, i cili edhe më njëherë pas dorëheqjes ka dhënë shenja pendese. Ndërkohë që gjatë hedhjes së shortit për fazën eliminatore të botrorit Rusi 2018, Sepp Blatter do të marrë pjesë si drejtuesi kryesor i qeverisë botërore të futbollit. Në fakt, një nga federatat që më së shumti e mbështet qëndrimin e 79 vjeçarit është pikërisht ajo ruse. Mbetet të presim muajt e ardhshëm për të kuptuar realisht nëse vërtet Blatter do t'i thotë lam të mirë presidencës së FIFA-s pas 17 vitesh, ashtu si në fakt ai vetë deklaroi, apo do të vendosë të tërheqë dorëheqjen e tij. Si çdo ditë tjetër edhe sot, minutat e fundit i dedikojnë rubrikës së kalendarit historik, ndërkaq përpara se ta mbyllim unë uroj të gjithëve një fundjavë të këndshme. Bashkëndajemi këtu, miropafshim. Kompozitori i shquar dhe themelues i gjinisë së operas kombëtare shqiptare me dy veprat e tij, Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe Mrika, kjo e fundit ishte opera e parë në historinë e artit muzikor shqiptar, të cilën Preng Jakova shkroi në bashkëpunim me libertistin Lazar Siliqi dhe regjizorin e njohur shkodran Andreas Kanjeti, e që u vu në skenën e teatrit Migjeni të Shkodrës. Opera e dytë e Preng Jakovës, Gjergj Kastrioti Skënderbeu prish shumë mirë nga kolegët e dashamirësit të artit që në shfaqjen e tij të parë në Tiranë, por pati dhe kritika zyrtare mediokre me qëllime keqdashse e tundoi mjaft kompozitorin, i cili u detyrua të ripunoi disa pjesë të kësaj vepre. Gjithsesi, vepra Gjergj Kastrioti Skënderbeu ishte shumë më solide se Mrika, e cila vuante fatkeqësisht subjektin e tematikës së artit skematik, ku duhet të frynte patjetër era revolucionare kohës së absurditetit. Preng Jakova ishte një kompozitor që shkroi me sukses romanca, kantata dhe këngë. Kënga e tij Syrin tek qershia dhe Margjelo janë shumë të njohura dhe për shkak të popularitetit që gëzojnë shumë kush i identifikon si këngë popullore.